Bime që mundëson ndaljen e gërhitjes në gjëmë. Shkaqet e gërhitjes mund të jenë ftohja, gjuha e dëmtuar, mukoza e dëmtuar. Gërhitja për një kohë të gjatë mund të shkaktoj probleme të rënda shëndetësore, madje edhe goditje në zemër dhe tru. Por, shkencëtarët thonë se ka një mënyrë të thjesht për të ndërprerë gërhitjen dhe nuk është në pyetje asnjë mjet apo operacion, madje edhe nuk kushton shumë. Një hulumtim ka treguar se bima e ananasit në dhomën e gjumit e zvoglon dukshëm gërhitjen dhe nxit gjumin e mirë. Bima, bromelia, e njohur si ananas, prodhon oksigjen gjatë natës dhe jo gjatë ditës, si shumica e bimeve. Gjë që përmirëson cilësinë e ajrit e me vetë këtë edhe gjumin. Bromelia më së shumti rritet në Holandë. Sipas studiuesve, jo gjithçka varet vetëm nga mënyra e të fjeturit. Një ndikim të madh kanë edhe ushqimet që konsumohen para gjumit. Ju sjellim më poshtë dy përbërësi që mund të ndihmojnë dukshëm ata që kanë probleme me gërhitjen. Mjalti. Mjalti përdoret në mjeksi prej 500 vjetësh. Mjalti lufton mukozën dhe ulcerën në gojë, duke ndihmuar në këtë mënyrë reduktimin e gërhitjes. Prandaj, për një gjumë të rehatshëm dhe pa gërhitje, është mirë që të konsumoni një filxhan me qumësht të ngrohtë soje me mjalt ose edhe një lug çaji mjalt. Çaj. Në përgjithësi, çaji i nxehtë nxit gërhitjen. Por disa përzierje si çaji kamomil, çaji i zi, çaji jeshil apo çaji i bardh e reduktojnë gërhitjen. Më i rekomanduari është çaji i nenexhikut, i cili mund të pihet para gjumit ose lëtëson frymarrjen dhe eliminon mukusin e tepërt në rrugët e frymarrjes. Gërhitja është gjëja më e keqe, jo vetëm për ju, por edhe për personin me të cilin flini. Prandaj, po ju tregojmë 7 mënyra për të ndaluar ose për ta zvogluar atë. Ndryshoni pozicionin e fjetjes. Fjetja me kuresh është pozicioni më i keq për dikë që gërhet. Flini në njërën anë, sepse do ushtroni më pak presion në fyt dhe gju, duke ulur zhurmën e gërhitjes. Alergjit e sezonit janë një ndër arsyet që shkaktojnë gërhitjen, si pasoj e arit shumë të thatë. Prandaj, ju këshillojmë të përdorni një pajisje që rrit lagështiren gjatë natës. Mos pini verë para se të flini. Konsumimi i një gote vere të kuqe para gjumit relakson muskujt e fytit, por shton të gërhiturat. Bëni një dush para se të flini. E dim që preferoni të bëni një dush në mëngjes, por duke qenë se gërhitja shkaktohet nga bllokimi i kanaleve të frymarrjes, një dush para se të flini është zgjidhja më e mirë për të bërë një gjumë të rehatshëm. Provoni ngjitësin që vendoset mbi hund, i cili ndihmon në lirimin e kanaleve të hundëve. Flini në një jastak të pastër dhe të fryrë. Mikrobët janë një arsye tjetër që shkaktojnë gërhitjen gjatë natës. Përdorni jastëk të fryrë dhe pastrojeni ata çdo javë. Përdorni një pajisje kundër gërhitjes. Kjo pajisje nuk është gjëja më e bukur që mund të mbani kur flini, por ajo hap rrugët e frymarrjes duke ripozicionuar nofullën e pashme dhe duke ulur në këtë mënyrë zhurmën e gërhitjes.